plotësuar me të gjitha mjetet, thuajse me elemente sigurisë, Baywatch-in edhe gomerdarin e shpëtimit, një çantë ndihmës shpejt me të gjitha mjetet e duhura të qoftë gaz, qoftë përfashor, nëse në një jodio, diçka, kemi thuajse të gjitha pajisjet. Si është në kanarë dhe pajisje tjera, po do i vendosim se ka qenë deti keq, do vendosim tapat, elemente sigurisë, për shembull, bovat që janë. Këto, gjithçka është thjesht në rregull. Këtu do më thënë 7 ditë. Këto plera këtu kanë qenë do më thënë 7 ditë që po shohun këtu. Edhe nuk i heq njeri, nuk ve njeri dorë. Një edhe dyta, duhet ujë për të shplarë. Dhe kam qenë në Itali edhe në Greqi, në 30 metro kishte dush. Dush me çmendo, do me thënë, futësh njeri u shplajsh edhe ishte në regullë. Këtu nuk ka ujë. Pikë kësa pikë. Nuk ka ujë për të shplarë. Asu për të pirë dhe asu jo, ujë për të pirë, jo, do vesh ta marrë atje ujë për të pirë me sa do i kevja tia. Unë e marrë një pagur 500 lek, atje këtu ishte 1000 lek këtu në gjysmë kile e ujë. Ja, kaj. Po është një herë shumë i pistë. Pa pastruar, pa jalozhurat aty tani, se është higjienike që të rrish aty. Edhe ku të ashtu. Pastaj edhe gjerat janë në çiksi shtrenjtë gjerat. Mos të abuzojnë me këto çmimet. Edhe ne vemi pim një kafe atje. Ose am diçka, marim dyqan, po janë shumë shtrenjta. Pse ti ngrem që andejne edhe ti bjem ushqimet këtu? Kurse dhja, flasim vetë, plerat para, pa pasruar, pa që bregje, to po, taksat ati edhe i lartë, taksat e makinës ati edhe, dhe ka privatizuar, a se si e shopur nuk e ti. Ja përshamu unë dje, se qa më kapi në kemët këtu, më përdrothë edhe në humi mendja më goditi dalga, se kishe mendin të kema që më ashtu, tash më smengit diçka. S'kishte eroje këtu. Vetëm mirë që ja bëra këtë me dorë, isha afër këtij dhe i thash hajde. E se ja shu, ja ku është urgjenca këtu? Duhet ajo që të ashtu. Ka urgjencë. Jo, urgjencë s'ka, ja unë në shtëpi, pastaj më bë kema da ulle se kush e di çam ka kafshuar. Edhe më bë kema kështu vajta në shtëpi pastaj griva patate në rende, edhe që e bëra kemë kështu që u qetësova. Se të ketë edhe një ambulancë.